Herë ta mbaroi tezën, mbaroi do të rikthehem te ju zotë Kodiçi. Le ta mbaroj zotën Nesturin. Është vërtet në gjërat që themi. Po patjetër, do të keni gjithkohën e nevojshme për replikë. Zotë Nesturi mbyllën idenë. Vërtetë është sot që ti të bësh zgjedhje. Ma për 2 javë, për 3, sa të shkon rezultati i deputetëve të Partisë Demokratike? Të ngrihet apo të thoni edhe ju si kryeministri më pak se në 97, 25 deputetë? Mendon këtë gjë? Ka ndonjë impakt ke njerëz? Dhe kush është rruga? Kush është alternativa që po jep sot Berisha juve? Ke rebelimi? Ma e revolt? Po kjo pra se në një farë mënyrë edhe të luash, me kapacitetin njerëzor për të bërë shantazh ndaj institucioneve drejtësisë. Kush po shantazh më? Po kërkoj zbatojnë ligjin më. Kush më? Vetë prokurorët më. Arben Kraja më i pari. Kam bajtë, e diti që ai ka qenë këtu se senatori ja kërkon atij me anë protestave. Ai diti më kaq me që flet. Me protestë. Ai diti që Arben Kraja, i njëjti prokuror që ka mbajtur Berishën 254 ditë pa fakte, pa provë, pa akuzë në arrest. Është i njëjti prokuror që ka pas dosjen e senatorit Tiranë. Ai diti që për 2 vite në fundacion politik ka lëvizur një dish Arben Kraja për këtë dosje. Po lërë me Arben Kraja se unë kam avokat i Arben Kraja së sotri. 1 minutë, ish kreu në spaku. Gjithçka ka ditur një zyrtar në 3 vite që drejtor spakun. Një pyetje kam, 2 vite 8 muaj ka patur para tavolinës dosjen e incineratorit Tiranës. As edhe një veprim e timor 2 vit, 2-8 muaj. Dha dorëçe në dhjetor të 2023 dhe ka lëvizur çështja me dosjen tënde. Arben Kraja i njëjti çon në arrest shtëpie Sali Berishën, kreun e PD-s pa fakte, pa provë, pa akuzë. A nuk është standardi dy fishkë? Spaku. Nuk është përgjigje për ish drejtuesi spakut, se ka emër, se ka emër dhe prokurora kuajti. Asha son, nuk është standardi dy fishkë. Asha son, fakti Berishës apo ku do shkosh ti si parti politike? Jo më shqetëson. Po kjo është më para më bursë. Se keni vendi, keni një shqetësuar edhe për fakti e vendit. Më shqetëson fati i këtij vendi. Po pra po. Dhe ky vend në këtë në këtë rrugë që po ikën, nuk bëhet me rrugë. Kanë ikë nga 1 milion, do ikën 1 milion tjerë këtë rrugë. Do ikën 1 milion tjerë. Ne kemi provuar një herë me rebelim që ishte u vrat deputeti atëherë dhe nuk ta pranoi gjithë komuniteti ndërkombëtar dhe do bësh tani për një shpallje akuzë apo çast shpallje të njeriu për ditë të pandehur për Berishën do bësh rebelim sepse do spaku më. Po ça thonë. Sepse janë aty prokurorë që janë zbatuar ligjin. Çfarë shtrumë ka gabuar në këtë mes se nuk po e kupton. Po dhe po do ndodhi nesër më plator do vinë një lloj më, do ngrezërin më, s'është padrejtësi më, ndaj kujt do që bëhet. Është padrejtësi kjo që po ndodh. Ti un po them nuk ka Sali Berisha, baba im që më ka bë kokën nuk është mbi ligjin. Nuk e bën, askush nuk është mbi ligjin. Nuk e bën këtë me revolt. Jo, ti Sali Berisha në ligj. Jo, me revolt. Po ti e gabuar më po ta them. Ha, po më mbok ka. Po na jepni më një provë, ka 250 ditë ai tjetri në drejtësi. Dhe ndërkohë po them tjetrën, jam pafund lum dokumentat për kreun e Bashkisë Tiranë dhe nuk i preket çimi aflokut. Po nuk shkon kjo punë, edhe këtë do mbroni. Sot në Shqipëri, jo më jo. Pse nuk mbroni, është pamundur ta mbrosh. Dgjoj. Ndodhi kjo me Samir Tahirin, Samir Tahiri tha është gjyq politik. Ndodhi me Arben Ahmetaj, është gjyq politik. Ndodhi me tjetrin, është gjyq politik. Ndodhi me Zotin Berisha, unë nuk di ndonjë figurë të lartë politike në Shqipëri, që është në etim apo ka pasur ndonjë që mos të ketë që nuk është gjyq politik. Megjithatë, ne syt në ballë kemi Zotin Liazaj, a janë dosje lehtësisht të krahasueshme? Alba dëgjoj. Krahasimi sindrom. Pra ju i njihni rastet shumë mirë. Dhe jeni vigjilent në ballë. As prokuror, as polic, as apo gjatë. Jo, por ju sot keni informacion, dieni, jeni familjar me dosjen partizanik, as nuk keni qenë askush në ditë pa një sajmir të as një socialist. Un di parim. Nuk e thot parim një sajmir të sot në Shqipëri. Ishte politikë, ishte i lehtë. Ta mbaroj më. Po jo se ishte një zotinë sa deri këtë. Po ti mos i fash më un flas parimisht, nuk flas me person. Po aty jemi edhe ne të lutem. Edhe sot në Shqipëri, në këtë Shqipërinë tonë siç është sot, ka një person ka të drejtë 5 shkallë drejtësie për ta gjetur drejtën e vet. Dhe do